Miqtë, mirëdita dhe mirëseerdhën në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur dhe ashtu siç u kishim paralajmëruar në emisionin e fundit, theu heshtjen në transmetim të drejtë për drejtë në një lidhje telefonike me studion ton Fation Hoxha 34 vjeçari i cili është protagonisti i një ngjarje horror që ndodhi në fshatin Vidhish kur babai i tij 61 vjeçar ka masakruar bashkëtuesen e këtij të fundit. Ndërkohë ju premtuam dhe vetë Fationi e tha në lidhje të drejtë për drejtë telefonike se do ishte prezent fizikisht në studion e emisionit me zemër të hapur. Ajo çfarë ka zbardhur redaksia e emisionit me zemër të hapur ditën e sotme, do të na shokojë të gjithëve, detajet janë detaje horror, do të mundohemi që për këtë fashë orari të mos japim shumë detaje për audiencën, por do nën kuptohet gjithçka. Dhe do zbulohet për herë të parë motivi pse 61 vjeçari Xhevair Hoxha theri pikërisht bashkëtuesen e Fationit. Kush ishte Inati Zemrata që 61 vjeçari ka pasur ndaj 30 vjeçares. Do të flasë Fationi edhe për divorcin e tij. Ndërkohë që stafi i emisionit me zemër të hapur ka kontaktuar ditën e sotme edhe me ish-gruan e Fationit, me ish-kunatin e tij dhe gjithçka përputhet nga ajo që Fationi thot në, për redaksin ton, por edhe da që ne kemi bërë me ish bashorten. Kjo e fundit, së bashku me djalin 8 vjeçar, ka marrë pjesë në ceremoninë mortore të vjerit. Ndërkohë që vetë Fationi ka një marrëdhënie shumë të mirë me djalin 8 vjeçar, madje ai së fundmi në këto ditë të trazuara për Fationin, është pranë të tiatit dhe është për t'u lavdruar nëna e tij, e cila me shumë dinjitet ka përballuar jo vetëm divorcin, por njëkohësisht edhe këtë pjesën tjetër që detajet të cilat na kanë tronditur të gjithëve. Ndërkohë që në emisionin e kaluar ne kemi folur edhe me ish bashkëshortin e Merushës, ai akuzoi në mënyrë të drejtë për drejtë që do flasim mbasi të bëj ADN-n e dy djemve. Ai ka pranuar publikisht që djali i tij biologjik është vetëm djali i madh duke i shkaktuar një tjetër traumë familjes së Merushës dhe motra e së cilës ishte në transmetim të drejtë për drejtë ditën e djeshme me ne. Ai deklaroi që vet Fationi dhe ish kunati i vogël e kanë dhunuar këtë të fundit dhe mati denoncimet janë edhe në policinë e Kuçovës. Menjëherë reagimi ka qenë i policisë së qarkut të Beratit në lidhje me akuzat e Anduel Qerozit. Dhe këtu dua të falenderoj edhe bashkëpunëtoren time, kolegen time Enida Petova. Të gjitha këto çfarë kemi investiguar në kaq pak ditë ku flasim protagonistët kryesor, ne nuk marrim përsipër për t'ju thënë a janë të vërteta apo jo, por të paktën të monitorohen emisionin me zemër të hapur, kemi dhënë detaje të cilat policia duhet i zbardhë. Madje dëshmia e Fation Hoxhës 34 vjeçarit sot në studion e emisionit ton do të jetë një dëshmi trondice. Madje ai thotë që kam sekuestruar telefonin e babait tim që e përdorte edhe nëna ime dhe këtë aparat celular duhet menjëherë policia ta sekuestrojë dhe aty do zbardhen të gjitha detajet nëse operativët e zonës janë lajmëruar, kanë ditur dhe janë paguar pikërisht nga ana e autorit, babait të Fationit. E them këtë gjë sepse e ka thënë në transmetim të drejtë për drejtë Fationi, e ka thënë motra e tij, por për një tjetër televizion e ka thënë edhe vllai i autorit, xhaxhai i Fationit. Pra, janë disa njerëz që flasin për të dhëna që janë korruptuar inspektorët e zonës. A janë të vërteta? Aparati celular që është sekuestruar nga ana e Fationit dhe që duhet dorëzuar menjëherë në polici, është detyra e policisë për ta zbardhur. Fillimisht ne do ndjekim një material prezantues dhe do rikthehemi me vet Fationin në studion e emisionit me zemër të hapur. Shqipëria u trondit nga një ngjarje krimi që shokoi të madhe të vogël. Merusha Azizi u vra me thik në mënyrë barbare nga vjeri. Dhe ky i fundit vari veten në një pemë. Në disa emisione maraton, kanë qenë familjarë të dy familjeve të cilët kanë zbardhur grimca nga avrasja, si dhe kanë rrëfyer momente dhe mënyrën e jetesës së çiftit Fation dhe Merusha Hoxha. Ishte motra e Merushës e cila pohoi ditën e djeshme, se motra e saj ishte ekzekutuar nga neglizhenca dhe pakujdesia e Fationit, pasi ky i fundit kishte premtuar në sy të Merushës se do të kujdesej dhe do ta mbronte nga kundërshtimi dhe kërcënimi i vjerit të saj. Por në studio u dëgjua edhe deklarata e shburit të Merushës, i cili u shpreh se kishte 4 vite që nuk komunikonte me fëmijët, si dhe tregoi se ndarja me të ka ardhur si pasojë e Fationit. Ditën e sotme do të rrëfej të vërtetën e krimit Fationi, i cili me flotësh mori rrugën për të qenë pjesë e studios. Ndiqni rrëfimin. Me njëherë mbas këtij inserti jemi rikthyer në studion e emisionit me zemër të hapur.
Ju e patë edhe nga plani i regjis, Fatjon Hoxha është me mua në studio. Fatjon, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Të lutem, ta kam thënë për të disatën herë, po ta them edhe publikisht. Në qoftë se nuk je në gjendje ta zhvillojmë këtë intervistë, unë heq dorë më një herë në këto momente nga intervista jote. Ta anullojmë intervistën, Fatjon? Jo, do mundohem. Mirë. Atëherë, më lër të prezantoj të ftuarit derisa të marrësh veten. Më ke premtuar që do të jesh, ke këmbgulur fort të jesh këtu në këtë studio për të thënë vërtetat e tua, sepse jam folur gjatë këtyre ditëve shumë gjëra në lidhje me ty, me Merushen, me partnerët tuaj që keni pasur më përpara, për ish-bashkëshorten, për ish-bashkëshortin dhe askush nuk ka folur për të vërtetën e Xhevair Hoxhës, si për fatin tënd të mirë apo të keq ai është babai që të solli në këtë jetë. Me mua në studio do të jetë avokatja Joana Selmana, përshëndetje avokate, mirë se erdhe në këtë studio. E vështirë të kryesh një intervistë në këto kushte, apo jo? Shprej mbushëllimet familjarëve të dy viktimave për këtë ngjarje të rëndë, është vërtet rëndësishme. Gjithsesi, ne do zbardhim ditën e sotme jo vetëm motivin, jo vetëm çfarë ka ndodhur atë ditë, por edhe personat përgjegjës, sepse 34 vjeçari, ashtu siç thot, është përgjegjës babai i tij për këtë krim të dyfisht, ai po kaq përgjegjës bën edhe nënën e tij. Po kaq përgjegjës bën edhe xhaxhain e tij. Po kaq përgjegjës bën edhe komunitetin e fshatit Vidhisht që kanë dëgjuar atë ditë ulurimat e Merushës dhe askush nuk i ka dhënë ndihmën e parë që ajo të paktën ti mbijetonte plagëve të marra nga 61 vjeçari nga Xhevair Hoxha, por dikush e ka parë Xhevairin të vartë veten dhe e ka lënë që ai t'i jap fund jetës. Xhevair Hoxha duhet t'i jap të llogari për gjithçka, çfarë kishte ndaj 30 vjeçares, të zbuloje e vërteta, një të vërtetë që e di e biri, por çështja ka shkuar edhe në gjykat, janë marrë urdhra mbrojtjeje, e ka pretenduar urdhrin e mbrojtjes dhe Xhevairit dhe me shumë të drejtë gjykata nuk e ka pajisur Xhevairin me urdhër mbrojtje, por ka marrë Fationi, ka marrë edhe Merushja, por as urdhri mbrojtjes nuk bëri asgjë. Në gjithë këto vite transmetimi të drejtë për drejtë më vjen keq që un them urdhrat e mbrojtjes janë fiktiv. Janë fiktiv dhe rasti konkret e tregon më së miri. Por xhaxhai i Fationit, vllai i Xhevairit, motra e Fationit dhe vetë Fationi tregojnë që Xhevair Hoxha ka paguar shumë të mëdha parash tek inspektorët e zonës. Unë nuk pretendoj që kjo të jetë vërtet, por e thonë këta njërës. Dhe Fationi ka sekuestruar telefonin celular të babait, që e përdorte dhe nëna, dhe ky aparat celular është në duart e Fationit sot dhe kaq ditë policia nuk ka shkuar as ta pyesi Fationin në lidhje me rrethanat e ngjarjes. As të sekuestroj telefonin celular dhe të kuptojmë, vërtet kemi inspektor zone kaq të korruptuar? Gjithsesi, i mbetet prokurorisë dhe policisë të zbardhë gjithçka. Ne tregojmë në studion e emisionit me zemër të hapur në vetë të parë gjithçka çfarë ndodh rreth nesh. Përballë Joanës është Elena Lilaj, opinionistja jonë. Përshëndetje Elen, mirë se erdha. Në këto momente që edhe Fationi të marri veten e tij dhe unë shpresoj ta çojmë intervistën deri në fund, por do ta pyes gjatë intervistës disa herë nëse Fationi është i gatshëm ta japi këtë intervistë ose jo. Në të kundërt, unë do heq dorë nga ky transmetim dhe nga kjo intervist me Fationin. Do doja nga regjia dhe mendimin e saj të jepnim një reagim të Helena Lilaj në lidhje jo vetëm me ngjarjen e Merusha Azizit, por në lidhje me të gjitha ngjarjet e fundit që ka ndodhur në vënd duke sakrifikuar jetën e shumë grave dhe vajzave. E ndjekim. Sërish sot në News 24 do të flasim për vrasjen e grave. Çdo grua e vrarë është një nënë e munguar, një vajzë dhe një motër që nuk është më. Çdo grua që vritet plagoset një shoqëri. Dhimbja bie mbi familjen, po ndjesia edhe mbi ne. Gratë që vriten po bëhet e zakonshme. Nesër zdo të na bëjmë më përshtypje. Aq normale do të jetë nëse e lëmë të vazhdoj kështu. Ku janë gratë me kostum pushteti? Përfaqësueset e tyre, sa flasin për këto gra. Çdo grua e vrarë është një pranverë zeze dashurisë për njeriu. Çdo vrasje në emër të dashurisë është pakujdesi, rëmbim emocional, është frika e humbjes, besimi rem. Kush je ti që vret një grua? Një pianec, një xheloz, një i papun, apo një i çmendur? Një burr që të vret mentaliteti, shoqëria, egoja, apo mospranimi i divorcit? Po ti që vritesh,
Ku e ke përgjegjshmërinë, kujdesin dhe mundësinë për të luftuar e vetme, për të merituar dashurinë dhe pavarësinë? Gra që i vret mungesa e lirisë së zgjedhjes, dashuria dhe mendësitë e hershme, që janë kancer në shoqëri në shumë raste. Gratë vrasin veten kur zgjedhin burrat në vend të profesionit, ku besojnë në vend të kuptimit të sigurisë. Ne vrasim herët vajzën, babai me mos në vend që t'i bëhet shoqëruesi i pari lirisë, i guximit. E vret vëllai me mbrojtje në rini dhe më pas e përcjell te burri, i cili ja masakron ëndrat, trupin dhe zemrën. Edhe nëna e ndrydh në çdo ditë të saj kur i mëson durimin dhe jo barazin, i tregon në shtrimin dhe jo mundësin për më mirë, i bën pajën dhe i çon lulet e fundit. Ne vritemi për ditë se kemi vrarë në shumë beteja. Fitoria do ushtrim më guximtare dhe jo viktima. Unë shpresoj që letra e hapur që ti ke bërë Elen dhe shikoj për herë të parë, mbas kaq shumë vitesh që ne jemi pjesë e emisionit me zemër të hapur në këtë bashkëpunim, lot në sytë tu dhe ti ke reaguar së brëndshmi me këtë letër dhe të falenderoj, besoj ke folur shumë, do ta dëgjojmë besoj ditën e sotme Fationin dhe në këtë moment e Fation të pyes edhe një herë. Jemi gati? Po. Të lutem, nuk do doja të abuzoja kurse si mendjenjat e tua. Po. Të lutem, në momentin që nuk do jesh në gjendje të përballosh intervistën, ndërpresim gjithçka bashkë. Prezenca jote në këtë studio për mua është privilegj. Faleminderit Fation. Atëherë, le të ndalojmë pak sa vite kishe me Merushën. Afër 4 vite. 4 vite. Si e njohur ti dhe Merushja? Thjesht kështu, na, domethënë, se si jemi shumë larg aty. Kam vajtë shtëpia se kështu jam njohur. Ke vajtur ke shtëpia e saj për çfarë? Po. Un ka vajtur në fillim të shtëpia se të tregojmë na fillimi, se kam një makinë shu si taksigji. Ka vajtur atje. Kam qur dike atje dhe shu jam njofë. Kemi shumë bë numra telefon. Pra, ke lënë një të afërm të familjes të Merushës në shpinë e prindërve të Merushës? Po, dhe jo, ishte po atje. Ishte aty, pat njëri tjetrin, keni shkëmbyrë numrat e telefonit dhe asgjë më tepër. Ti në atë kohë ishe i martuar, besoj. Po, ishe i martuar. Apo jo? Merushja ishte e martuar në atë kohë? Ishte, po si kishte gjërat mirë. Ishte e martuar. Ishte e martuar, po nuk i kishte gjërat mirë. Po, e po. Si nisi frekuentimi juaj? Po, kështu nisi, do më thënë. Shkëmbim numrat, folëm telefon, dolëm një herë, dy herë për kafe, kështu. A kishte një njohje midis ish bashortës tënde dhe Merushës? Njiheshin ato duke qënë se jetonit shumë afër një ditë? Njohje kishte më vonë, do më thënë. Njohje të më vonë shme? Po, po, kishte. Pati miqësi midis tyre? Miqësi, do më thënë, vinin, afroqin, afër. Kishin dalë dhe për kafe, që të dy. Kishi punuar bashkë. Ju lutem regjia, mund ta heqim pak foton e Merushës se ngarkon shumë emocionalisht Fationin dhe do doja ta bëja bisedën e qetë. Faleminderit. Fation. Pra ti thua që ish gruaja juaj kishte një njohje më vonë me vetë Merushën. Po. Si ishte divorci jot në paqe? Divorci me gruan time. Po. E shuike i pasur ato. Unë dhe kure kam quar, do më thënë kishëm lidhje me Merushën, e kam quar i thashe i kërri ca dit në prindrit. E jo, masi e njave, do më thënë thashe rrijë 3-4 dit, të shumë, e kishë pushime, quri shkolle, të vishë prapa, jo, nuk e rëdi me pasë ndhej. I ku e gjeti e lidhje madra me një tjetër, andena durse dhe... Pra jo e kishë kuptuar që ti kishë njësur një lidhje. E njën të personin? Se është pak e dhimshme kur e një personin. Personin kë... Po, Merushën e njënte? Po, po, njënte kishë... Po, e dinte që ti kishe lidhje me Merushën? Po, po, dinte. E dinte? Shumë mirë. Pra, ti thua që divorcin e ke bërë të qetë në paqe me ishgruan të ndë? Po, iku vetë, jo se shumë. Iku vetë? Bajte tjetë të ka jo të prindrit, gjeti tjetër ande u martua, ka e që. Si ka qënë mardënja ishgruas të ndë me prindrit e tu, por edhe me ty? Ska qënë mirë. Ska qënë e mirë? Me prindrit apo me ty? Po, fillim na prindrit, do më thënë që nuk e trajtojnë në mirë. Nuk e trajtojnë në mirë. Po pëse? Po pëse. Pa të mentalitet kanë atje në shatë. Jo puno, jo be, jo gjera, këshu. Janë zinjë njetër. Pasën dhe ma vështirën edhe mua, ku ti thonë, se këshu vinë ato. Po ta vështiri prindri. Ti dhe ish gruaja jeni njërë vetë? Jo. Jo, me mblesëri. Po. Kuptoj. Po kështu edhe me rushe janë ndjerë me ish bashortin një martes me mblesëri. Ju vinit të dy nga martesa me mblesëri. Apo jo? Po, po, shu. Ndërkoj që ti njohë me rushen, e njohë në një moment dhe që edhe ajo nuk kishte punët mirë. Po. Apo jo? Po. Qëfar problemesh kishte ajo? Problemesh... Qëfar të rëgonte?
Po, problem të regon dhe që nuk e duat e nuk shkoj me atë. Mirë ka lojt e shpia titës, po nuk e duat e atës, nuk shkoj mirë me atë. A ka të tërguar ndo njëherë me Rushja që është dhunuar nga ndueli? Jo. Nuk e ka tërguar? Jo, jo, nuk e ka dhunuar. Nuk e dhunuar. Nuk të ka tërguar? Jo, jo. Po, jo, nuk të ka tërguar. Jo, për dhunuar jo. Nuk për dhunuar jo. Nuk e dhunuar. Thjesht nuk shkoj jam të shumë. Okej. Okay. Po kur e mori vesh ish burri me Rushës Andueli lidhjen me ty, si ka reaguar? Si ka reaguar? Po erdhi aty tek shtëpia, domethënë i tha atyre, se edhe ai dhe me mua domethënë ka ngrënë kapir prap. Ah, edhe ti e njeh. Po, po. Ish burrin e Rushës, po, po? Po. Ka ngrënë kapir, kemi dalë për kafe. Mhm. Domethënë. Po pse i mbanit këto miqësi? Do doja të dija fatjon. Pse? Edhe me Rushën njëntë ish gruan tënde, por dhe ti ish burrin e saj, pse? Po. A unë ati të shpi me Rushës vijam, shpesh herë, u berët, po thoi se si i shpis, vijin, kryojmë i lidhe dhe me vlezit dhe me Rushës në fillim, si ku si mund të themu si shok, këshu. Pasë ndaj, unë kisham lidhje me Rushën, po kryojmë si shok, këshu me ta. Kam shumë quna të mirë edhe kryojmë si shokjëri me ta. Unë flisja mingosisht me Rushën. Në emisionin e fundit, Anduel Qerozi ka treguar në studion e emisionit Me Zemër të Hapur se është dhunuar nga ana juaj, por dhe nga ana e vllajt të vogël të Merushës. Jo. Janë vërteta? Jo, si janë vërteta. Si janë vërteta? Të dhunuar jo, s'kemi pse të dhunuar. E keni kërcënuar? Ti vetë ke kërcënuar? Jo, jo, s'kam. Ai një herë më ka takuar më në zonën e Rrockovecit, kur i tepër në Greqi, më ka thënë vetëm kaq, që pim kafe, ulum. E pas që ri bleta në Rrockovecit, më tha që kështu kështu mos shko me atje dhe shtëpi e Merushës, thua, se unë do ikim në Greqi, tha, mos shko me atje, tha. Se vinja më në makinë, kështu, kur mirin në ajrë telefon, ata si taksi gjikë, kështu, se kishtë kam një makinë, dhe më thoshin që mos shko me më, tha më e po të morën telefon. Po mirë dhe shumë tjeti, okej, okej, dhe iku për në Greqi, u njësë kërisë. Gjithësi, ato qëfar ka pretenduar në këtë studio, Anduel Qerozi, pikërisht për kërcënimet që ti ke bërë ati, apo për dhunën që kunati i vogël, ish kunati i vogël ka ushtruar ndaj Anduelit, me njerë, ne jemi vënë në lëvizje për të kontaktuar me policinë e qarkut të Beratit dhe kolegja ime, Enida Petova, ka shkuar dhe është interesuar. Të gjitha pretendimet e Anduel Qerozit në policinë e Kuçovës nuk ekzistojnë denoncimet e ti dhe unë nuk e di në qoftë se ai ka bërë denoncime, apo ka bërë kallëzime, nuk e marrë dot përsipër, por kam një njoftim zyrtar të policisë së qarkut të Beratit, fal edhe kolegës time Enida Petova. Nuk ekzistojnë pretendimet e Anduel Qerozit, ose Andueli nuk ka ditur të na i shpjegojë neve, por në vitin 2017 kam një denoncim të Merushe Qerozit që ka denoncuar Anduel Qerozin për dhunë në familje. Po. Kjo del në sistemin e policisë së qarkut të Beratit. Pra, Merushja, unë të pyeta pak më përpara, Merushja ka denoncuar ish bashortin për dhunë në familje. Po, dhe atë ditë, unë kam vajtër e kam marrë makinë lartë në fshatë Merushën. Bashkë me vllajnë e Merushës, më morin telefon, më tha kështu kështu ai se po zirin me bëjmë, më mori pas e vllajnë Merushës telefon, më tha të vejmë qikin për atë, marrë i motë. Ke morë na, do më thënë, na fshati, e vajtëm të policie Kuçovës, aty i marron punë, aty pas e erdhëm për fshatë, në sukë. Fation, ditën e djeshme, motra e Merushës ka deklaruar shumë gjëra në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në lidhje me Merushën dhe se si përfundoi tragjikisht jeta e 30 vjeçares, ato të bëjnë me faj ty. Madje ato thonë që Merushja prej 2 vitesh nuk ishte shkelur në shtëpinë e prindërve, edhe pse kishte lënë fëmijët atje. Vitin e fundit kishte filluar të frekuentonte prindrit, por edhe fëmijët. Po. Pse? Po, nuk vind. Pse? Nuk vind, se ne jetojmë në fjerë me qira. Fjerë. Se na që s'më linjë për indrit në shpi, nuk thoshe nuk e dua, nuk e dua, dhe jetoja në fjerë. Dhe nuk vinte, jo se nuk e lija mu, nëse nuk dojnë të vinte. Jo, a jo vetë pëse nuk shkonte? Nuk ishe i mirë pritur nga familjarët, nga prindrit? Nuk shkonte se ata i thoshin, dhe më thënë flisin, i thoshin që më kishin e një fest në gjekë shu, dhe i thoshin që hajde vetëm ti, i thoshin. A, edhe ti nuk e që një pranuar për ata? E, ata jo nuk ikte pa mua, jo, thoshe do vide qythosh. Ka pas festa, dhe më ditë vindje gjera, thoshe po të vide qythosh, se nuk vipa ata, nuk ikte pa. Fation, qa kishin kundrejt e ata? Hiq, nuk ishin asgjë. Sa ato të njinin? Shatrat janë afër, apo jo? Mjofin shumë mirë. Shumë mirë mjofin. Ti ke shërbyer si taksi asaj familje? Unë kam bërë kampirë. Në fillim bëhet fjalë këto, tani unë kam bërë. Por çfarë kishin kundra teje? Kam bajtur asgjë. Se legruan me fëmijë,
për vajzën e tyre, apo pse u divorcua nga Andueli? Në fillim i thoshin kështu, na që isha akoma, ishte nuse, ne më thoshin, i thoshin që esha me nusën, si e pranonte një burr të martuar që i rri me atë. Po dha ju ishte martuar me tre fëmijë. E po. Pata si dinjë si i kishim në gjerat, tonë ishin. Fation, kur vendose me Merushën që ti jetoje bashkë me të? Kur e vendose ju të dy fillimisht? Unë gjithmonë kam detyrë me atë. Kam. Si ja ke prezantuar familjes tënde? Familjes time e kam prezantuar që nënës dhe babait. Do martë, po ata ishin dakord. Që në fillim? Po po. Po ti thuaj që prindrit e tu nuk e kanë trajtuar mirë as ti shgruan tënde. Po. Po ti si e ke trajtuar shgruan tënde? Po kontaktet mira nuk ish. Nuk na hajsh muhabeti. Zish. Ishte një martesë me mblesëri pa dëshirën tuaj. Po, ashtu mund të ish, po dhe s'na ish më bedhe. Separat... Po gjatë kohës që je i njohur me Merushën, ndryshove sjellje ndaj shgruas tënde? Po ndryshova, po debate kishim prap. E ke dhënë numër? Debate. Thjesht kështu me fjalë me gjëra. Po dhe në herë dhe e kam qëllu. Para ditën e sotme ne kemi të kemi komunikuar me ishkunatin tënd dhe me ishgruan tënde. Po. Për hirë të vërtetës, është një grua shumë e shkolluar. Dhe duhet ta pranojmë këtë gjë. Një grua e cila erdhi dhe i bëri nderimet e fundit njeriut që i mori jetën bashkëtuesës tënde. Po. Ajo deklaroi që gjatë kohës që ti e njohur me Merushën, e ke dhunuar. Madje tha unë se kam ndaluar as edhe një herë djalin Fationit. Po. Nuk më. Dhe ky është një veprim shumë emancipues. Madje edhe tani që ne flasim nga kjo studio, djali është në shpinë tënde apo jo? Po, më la aty, erdhi e la aty. Mbahet 3-4 ditë në sill. Ishte kaq shumë edukuar, kaq emancipuar, saqë rrallë mund të gjesh gra dhe vajza të tilla. Gjithsesi, ti e humbe ato për dashurinë e Merushës apo jo? Po. Babai dhe nëna kundështonin me forcë që ti të mos jetoje me Merushën. Po. A kishin ato një arsye të fortë? Nuk e doj, si i flisin njerëzit keq. Po nuk e donë se e thoshe ajo që ka tre çuna, tre fëmijë do vinë këtu, do marrin pasurinë, do marrin shtëpinë, gjëra domethënë. Budallike. A mundove ti të ti bindesh ata? Po shumë herë i thoshem që nuk e punë me fëmijët, fëmijët i mande familja se. I mande shumë mirë. Edhe ajo ma thosh vetë, jo Fation, s'kemi punë me fëmijët. Fëmijët i me familje jemi, ne të shkojmë jetën tonë. Që qa do bëjmë në këtu e këtu, po, po me ata nuk e punë. Thosh, i thosh dhe babaj ti, mos mi zërë ngoj fëmijët, se i ofendon dhe për fëmijët, i thosh shumë gjera. Shumë gjera për fëmijët, jo do vinë ata tu të këtu, jo do t'i vrasë, jo t'i therë, i thosh të... A thosh nuk t'i sielën fëmijët, s'ka shansë, thosh të shkere. Fation, sa fëmijë në ju? 6 fëmijë. 6 fëmijë. Me të gjithë fëmijët sillet njësoj, sillet njësoj Xhevairi, i kundështonte edhe motrat dhe vëllezrit e tu? Gjithë. Gjithë. Nuk ka qenë asnjëherë dakord me zgjidhjet e tyre? Ta, asnjëherë. Ka qenë një baba autoritar? Asnjëherë. Autoritar ka qenë? Me gjitha motrat që janë martuar, si dhe ato që ka pranuar vetë, s'ka pranuar vetë, me gjitha ka bërshërë. Ka qenë një baba autoritar? Ka vendosur ai dhe nëna për zgjidhjen tënde? Fix. Po. Fix. A i dhunonte babai nënën, kur ju keni qenë të vegjël? Shumë. Shumë. Të vegjël edhe tani që isha më tuje. Edhe tani që ti ishe i martuar me... Po që ishem tani, kote fundi me Merushën, ishin duke punuar. Këtë muaj në fundit? Po, po. Se dy vite keni jetuar më fjerë, më thatë? Po. Dhe muaj në fundit, pse u këthyet aty? Po, pas jetova në Vlorë. Tani, kote fundit vajta në Vlorë, kam punuar rreth 7 muaj në Vlorë. Filloj dhe punë Merushën me një furbuke, ajo aq punoj, se punoja 13 ditë, mos vinje, një furbuke Karabashi, punoja 13 e zuri kjo virusi. Po, Covid-i, po. Edhe e la punën, përshka këse 15 ditë kanë të këshu shtrirë. Edhe nuk vajti me pasen punë, se mori me, a tha, vendit të në të zvëndcova mora di këtë tjetër, edhe nuk e lashme në punën, pasë punoja vetë. Më në një gjim 5, 20, 4, mas ditë e vijem, punoja vetë, më thënë. Okej. E se lashme të punon, dhe të që mori shpi se të punoj unë, do ham, do pime dhe. Motra e Merushës pretendoi në emisionin e fundit që Merusha nuk ka dashur të kthehet në vidhisht. Po që shëndërita nuk donte. Nuk donte në kuptimin që çfarë do bëjmë atje, tha fshat, kështu ke parasysh. E mban mend ditën e parë që jeni kthyer në vidhisht? Po.
Çfarë tha babai? Kur erdhi ditën e parë, kam vajtur i kam thënë që do ta sjell këtu, se nuk rri dot më ande, se si dal dot me qera me të ngrënë me të pirë. Se tani të punosh vetëm një njerëj me 20.000 lekë nuk ja dile dot. Dhe i thash do kthehem këtu. Dhe më thotë moje, po ajo nuk punon, nuk bën, thotë. Ti do kthehesh këtu, thotë, po as punon, s'bën. Se e kish mendi vetëm te puna, puna, puna. Kjo po. Thash nuk është ato që punon. Ti shikoa çfarë do bëhet, apo se fol tash, mos fol para kohë. Dhe e mirë tha, ra dakord. Të ra dakord fillimisht. Ra dakord. Vajta ka marrë një makinë me qera, vajta mora të gjitha plaçkat që kisha atje, erdha aty në shtëpi. Ja dy ditë para soll mirë. Nuk ashtu, rrinim aty, rrinim në të gjitha shtëpit, andaj edhe në kuzhinat, që vi ngroshim se ka qenë. Vendi ku rrinit ju me vendin ku jetonte babai, sa larg ishin? 10 metra. 10 metra. Na 10 metra. Domethënë ishin shtëpi e reja këthe, ma ta kemi ca kuzhina, po letos, zere hyrje madhe kështu. Dhe andaj ha një pijim, domethënë këthe rrinim, flin ju në shtëpi e reja. Edhe miri thotë që pas masë dy ditë pasaj që e pa jo bënde punë, po bënde, po fshinde, po lante, dhe vinde për të soba, për të ngrora, ndaj i thot që ikë mos rrik të soba, si i kam beru unë këtoj, druti, kam beru unë shpit, pjera pa lidhi, do të kash. Pra, filloj, ta kish të rajtonte. Po. Mirë. Në emisionin e parë që kemi zhvilluar në lidhje me këtë ngjarje, ne kemi pasqyruar në fakt edhe urdhrin e mbrojtjes që është marrë pikërisht në muajin mars, ku gjykata nuk e ka pranuar që babain tënd ta pajiste me urdhër mbrojtje, të ka pajisur vetëm ty edhe me Rushen. Pse shkua deri ke urdhri mbrojtjes, se tregojmë vetëm pas pak Fation se më duhet të jap një hapësirë publicitare, por do japim detaje të cilat po i zbulojmë për herë të parë se çfarë ndodhi atë ditë të ekzekutimit, çfarë ke parë ti dhe ndoshta për herë të parë me zemër të hapur ti do të tregosh edhe arsyen e vërtet pse babai yt nuk e donte Merushe Azizin bashkëtuesen tënde. Ka shumë skenar mbas gjithë kësaj historie, do t'i zbulojmë vetëm pas pak ato që Fationi di, ato që Fationi do thot, por bashkëfajtor me 61 vjeçarin ai bën edhe nënën e tij. 34 vjeçari akuzon në mënyrë të drejtë për drejtë nënën si bashkëpunëtore në vrasje, si bashkëpunëtore e gjithë dhunimit që babai ka bërë gjatë gjithë këtyre viteve pikërisht Merusha Azizit. Rikthehemi në studio pas pak me njëherë mbas hapësirës publicitare. Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur dhe diskutojmë me 34 vjeçarin Fation Hoxha. Çfarë ndodhi ditën e martë 12 prillit? Tu ngritën mëngjes atje. Baba ishte duke zier raki mrapa shtëpis. Kishte qenë atë kazanin, po zinte raki. Pse në orën 9:30 kështu 10 vajta unë për të ndezu pomë, se kemi një distancje, na që së më lindet mirja mujë dhe drita tek shpia i, me mirjan të një, që unë i gjajtin, gjitu. Edhe më thot kjo Merushe që i këta kohë, thot ajo pomë, të mushe depozitës se s'ka ujë. E vete, unë takoj pomën, presa aty sa vete vëra e 11 këshu, të mushe depozita këto, po bëjmë ca rrugullimet të mjetit e zdoj që do i kem punë. Edhe ikin unë e fikë pomën, kur e fikë pomën, unë ikë me dele, se kishte bakti dele. E në atyja, Merushe po bëndë mjezin bukë për të ngrenë. Më thotë moja, ha bukë njerë, më thotë moja, pas e ikë në punë. Më thotë moja, se gjithë moja nuk më linte, ha bukë të që pas e ikë. E henga bukë, më për vete dhe ika në punë, ka qenë ora 11:30, diku aty afrë lagjës time, jo larkë shumë, 500 metra, vje e rore, këshumë, afrë ishë. Edhe e qonë delet aty mrapa shpisë, ja 50 metrë po dhe i mrapa shpisë me delet. Edhe ikim për në punën. Edhe kjo po skujtë ca në atje, ku skujtë, po skujtë ca patate, dhe më thotë më një ku do punosh, ta shumë diku këtu afrë, ta shumë edhe, kur të mirë, thajo, se këto se jam bërë akoma, kur të kthesh, ta hajde, a këto, thash, këta, mirë, thash. Dhe i ka për në punu, sa filova atje punova, berdeja 4-5 servër dalë, në zëtorës, ishin shumë, ishin 2-2 lyrë, për unë sa era 10 minuta, gje, me mërë telefon gja gjaj. Me thotë, hajde se, po vërtet nusë janë shpita, po janë, qa thua, ta shumë, sa viju një janë dhe me vrapë, me zëtorë, sa do t'ikë dhe ja qikën. Herë dhe aty, pasem për në shpi, duke ardhë për në shpi, është një distancë këshu e rrugës, po shikoja në babangje, po ikëte me vratë, për të varë, rande, në kishë bërë punën dhe po ikëte për të varë. Bjerë telefonit me rrugës, duke ardhë i kosisht me zëtorë në shpi, bjerë numërit nuk e aptë, dhe dere atje me ndova që i kishë.
Kur vete pasoj në shtëpi hy direkt atje. Me çfarë kishte qelluar? Fation se flitet me thik, thika nuk është gjetur, ndërkohë që ju thoni e ka masakruar me sfurk. Me sfurk, po, turku u gjet. Ti thoje që Merusha mbylloi me çelës. Në 2022-shën të mbyllesh me çelës e kishte frik. Si kishte mundur të deportonte babai? Kishte shyr dyert. Ajo si duket momenti do ketë qenë duke gatuar atje në banjë. Se gatonte në banjë, s'na linte për kështu. Thjesht ishte një vend të banjë, atje gatonte, atje çon bombë dhe asi duke ka qenë duke ashtu. Edhe ai e ka dëgjuar atë dhe e shfutën në lomb, ka kishë lomb, ne kishë shyr port. Porta është akoma shyr. Kishte shenjë jetë kur mbritët? Jo. Nuk kishte. Jo. Kush ishte veprimi tjetër që ti bëra? Rende mbas babait? Jo. Nuk rende. Jo, s'ka shans. Po nëna jote, ku ishte në atë moment? Jo, hiç më rrinte ashtu vërdall. Po rrinte vërdall? Nuk bëri asgjë. Dua ta mbledhësh pak veten se në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike kam xhaxhain tuaj zotin Qerim. Përshëndetje zoti Qerim. Atëherë ka rënë linja, më njoftojnë nga regjia. Presim pak çaste derisa zoti Qerim të bëhet gati. Nëna the ishte vërdall në momentin kur ti shkove, nëna ishte aty? Po. Kishte parë gjithçka? E kam Qerimin. Zoti Qerim, përshëndetje. Përshëndetje, mbrojtës. Jemi drejt për drejt në televizionin News 24 në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Unë jam vllai babai Fatjorit. Ti je xhaxhai? Ja, jam xhaxhai. Ju keni qenë pikërisht atë ditë që keni lajmëruar Fationin? Jo, mos qenë të unë si xhaxha, edhe vllai im si baba. Se më u të thruam. Zoti Fationi e donte nusën. Po. E donte nusën. A ditë nuk e i fa shtëpi fare. Shtëpi fare që në gjithë fare. Fationi sa iku në punë. Ku vjen gruja mua me vratë, më thotë, o burë dhe vratë Fationin. Se nusja është bra dhomë dhe po qanë për e vratë gjëvajini. Zoti Qerim, nuk mundët të do të ndërhynit në këtë konflikt? Më të rea, unë isham në punë, më të rea. Ku e rea, unë ishte pera jo, më të rea. Ishte me Ferrari. Kur bashortja juaj ka dëgjuar ulurimat e Merushës, nuk mund të ndërhynit e do të asë një? Më të rea, ne këshim, këshim të trokën dhe këshim të thurë në vjetëri, edhe gruja ime ishte vetë fare, nuk vale do të eri më fa mua, të puna. Zoti Qerim, a mund të më thoni, ju të gjithë e keni ditur marrëdhënien e Xhevairit me Merushën? Po. Gjithmonë ai ka kërcënuar, ka paralajmëruar që do ta ekzekutonte. E kemi, më të ne e dimë se quni të dyja ka kështë dashuri. Se që amende ka bërë zeri... A i kështë lajmëruar policinë, ju lutëm? Urdo. A i keni lajmëruar ndo njerë policinë, a i keni vënë në DNI inspektorin e zonës? Jo, unë policinë jo, po policinë e në mëndë bërëzëri. Atër, vërtet policinë e lajmëronin të tjerë, por në një deklarat tjetër të vlajt tuaj, apo ju vetë, mbesa juaj, motra Fationit, vetë Fationit, thoni të gjithë bashkë që ju i keni dhe, pra, Xhevairi ka dhënë para inspektorit të zonës. A mund të mi vërtetoni këto gjëra? Nuk di gjë, bajë. Nuk di një gjë? Nuk di gjë, bajë. Okej. Gjithsesi, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, më duhet ta vazhdoj bisedën me Fationin. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Atër, Fation, motra juaj në studio ka pohuar që babai im i jepte lekë policëve. Po këtë gjë e thua ti, po këtë gjë e ka thënë edhe xhaxhai jot. Ne këto dyshime i kemi se... I keni thjesht dyshime? I kemi dyshime për arsye se ai kishte bakti shumë dhe i shiti të gjitha kota e fundit dhe brite shumë nëpër policinë. Këto janë dyshimet. Pra, babai kishte shumë bakti të cilat i shiti dhe ishte shumë në përpolici. Mirë, unë e kam lexuar në emisionin e parë të datës 13 prill, vetëm 24 orë mbas ngjarjes së rënd teksa ju kryenit ceremoninë mortore, jo vetëm të Merushës, por edhe të babai tuaj. Në datën 16.3.2022 është plotësuar kërkesë padia në polici për urdhër mbrojtje të 61 vjeçarit nga djali dhe fillimisht gjykata ka pranuar për dhunë psikologjike, por në seancën e radhës të datës 28.3.2022 e ka hequr urdhrin e mbrojtjes. Pra, ti ke ushtruar presion psikologjik ndaj babit? Jo, asgjë. Asnjëherë. Ai vinte kot, i thosh, mirëte plagën time, mirëte, i bën depresion në shtëpi, hajde flasim kështu atje, thosh, ta fusim brenda për mua.
E mirë të plakën, me vija mere plakën, pyetë. E di çfarë na ka shokuar, nuk ka telefon mamia, se telefonin e babit që e përdorte edhe mamia e ke ti. Po. Si ka mundësi që policia nuk ka mbritur të mësoj detajet të ngjarjes, çfarë ndodhi atë ditë? Pse ti e bën bashkëfajtore në nënën tënde? Unë se bëj bashkëfajtore, se ajo ka frikë ndaj, ndaj nuk... Kishte frikë nga, po, tani kishte, për çfarë ka frikë? Se ajo lunonte shpeshherë, unë nuk e bëj fajtore atë. Po pse kundërshtonte nëna jote për, për lidhjen tënde me Merushën? Pse kundërshtonte? Kundërshtonte se nuk e doin, na që thoshe jo, thoshte ajo jo. Nëna juaj thoni ju atë ditë ka qenë vërdan. Po. Nuk mund ta parandalonte dot këtë ngjarje? Ti thua që nëna e pa babain tek Savarej. Po. Nuk mund ta parandalonte që babai yt të shkonte në burg, e të vuante pasojat dhe të fliste në lidhje me ngjarjen. Pse e la? Nëna jote e pa me sy. Ka pas frikë, kush që ka pas ndorë dhe kanë detur njana shketa, është duhet fshir për veten, iku ai ba. Në momentin që ka masakruar Merushën, ku ka qenë nëna jote? Në shtëpi më tha, po se ku? Ka qenë në shtëpi? Po po. Në shtëpi, po se ku mund të ketë qenë diku larg ande mrapa ana, ku kemi ato stallat, gjërat këtu. Ajo çfarë ka pasur reagim në media, ka qenë pikërisht intervista që nëna jote ka dhënë duke larë qakun e Merushës. E kam po. E pas. Ke një, ke diçka për të më thënë? Pse duhet të bënde këtë veprim në najota? Pashu, qa thoshte aji, thoshte ajo, masa ti, kishë frikë në aji. Qa përdorte aji, nuk e duam këtë në shpi, nuk e duam, thoshte ajo. Pse ke sekuestruar telefonin e babaj tëndë? Qfar fshiet në basa ti telefoni? Nia i ka folur shumë, edhe me shumë njerës. Ka dhe njerës ati e që edhe mund të akë ndimuar, që i flisin keqë, që ati ti flisin shumë keqë. Dhe në lagjë i flisin keqë, dhe më thënë, edhe këshu në fshatrët për rrëdhë. Dhe më thënë që o të erdi ajo... Flisin keqë për kë? Për Merushën. Për Merushën. Këtë shot erdi ajo, jo e ka tre fëmijë, jo do të marrin pasurin, në gjera, pa lidhje dhe ai çfarë bëri. Mendon vërtet që janë fjalët e njerëzve? Po, po. Jan, jan fjalët e njerëzve që kanë ndikuar apo ka diçka tjetër mbrapa? Po dhe të njerëzve janë, po dhe diçka tjetër. Ka, po dhe të njerëzve shumë se ai dëgjonte shumë njerëz. Fation, ti dhe unë kemi folur shumë bashkë. Po. Dhe të dy e dim arsyen. Po. Po ta themi? Kërkon ta thuash? Babai jot, jo vetëm që ka qenë një person i dhunshëm, por ka qenë edhe një person shumë i lëvizur. Po. Dikur, ai e ka njohur Merushën? Kur kam pas lidhje me mua, përpara, me jo. Kur ka pas lidhje me mua, dhe këte... Përpara njohjes me ty e ka njohur dikur Merushën? Jo, jo. Nuk beson? Jo. Do ta kishte thënë Merushja, nëse babai yt do kishte pasur një njohje, ose Merushja do kishte pasur në ndonjë lloj ngacmimi, do ta kishte thënë Merushja, ose më mirë ta ka thënë? Po tani, disa llafe edhe më ka thënë. A mund të themi çfarë të ka thënë? Apo kërkon ti mbash për vete? Si. Do ti mbash për vete apo do ti themi? Po tani, qa do të themi, ne nuk në beson njëri këtu. Ne nuk flasim na beson apo nuk na beson njerëzit. Ne do themi dhe do flasim me zemër të hapur këtu Fation, të gjejmë guximin dhe kurajon ton. Pastaj ne i themi gjërat këtu që të vërtetohen më pas nga të gjithë. Sa kohë përpara Merushja të tregoi një episod me dhomën. Është një episod që ka ndodhur në dhomë. Po. Midis babait dhe Merushës, çka ka ndodhur atë ditë? Po bën 3 vite. Po bën 3 vite, gjysë 3 vite që u rresolla një në shtëpi. Merushën aty dhe e lash me një lombi të fliste, të flinte të një lombë dhe unë fleta këte në lombën time. Po? Me dhe i ish hedhë në dritarja. Ajo tha, unë e mendova si ishe ti, tha. Dhe mendova si ishe ti, dhe nuk e bja fare, tha. Se fiku satin e që ishi drita ndezu, do më thënë që mos kishë drita dhe ish hedhë në dritarja. I kështë e hyrë brënda ndonë? Po, po. Qëfar ka ndodhur? Po dhe i kishtë thënë jo kështu, po kështu, që të kishtë ngacmuar. E kishtë ngacmuar? Po. Dhe i kishtë thënë dhe zablicin e telefonit, anaj s'kishtë drita dhe kure pashi isha i, ta nuk dojmë vedi, thashe i këtë dili ashtë. Nuk e kishtë lenda kasmonde dhe doli jashtë ajo. Hapit derën, doli, tha jo. Edhe doli jashtë në dera dhe i kishtë thënë që mos i thoi gje Fationit, se unë nëse do të vedhe, po i the gje, do të vedhe teke në gojë, se kisha armë që mante në shpi, po ja ka sekustru policia, dhe nëse do të vedhe teke në gojë, do të vrasë.
edhe këtë gjë ai mjes, kishikur mjes shpejt, se e flinte aty të shpit, edhe kishikur mjes shpejt. Po këtë gjë e kishtë edhe mamas time, ku ma tha mama e mjes mua. Qa kishë bërë, edhe kishë bëjtë në lomë, dhe kishë këshu të. E di dhe mama ime, e di dhe ishë gruja ime, këtë gjë. E di të dy. Pra ti u njoftove nga mami? Po, na... Të nesërmen, apo ta tha dhe me rushe? Jo, vajta një në të poshtë, si që ngrishe mje shpejt vetë në mami, tha, mu, që kishë bërë shuaj, të qa në shumë, kështu kështë vajtë, qa thua, vetët e me rushe, atje, më ngrit, më duke qarë, qa më bërë, tha, qa më inë në të shumë, kështu kështu, tha, ma bërë, tha, mirin lomë, tha, që e në kishë lendritarë në hapur, tha, dhe mirin lomë. Sa ko për para ka kjo ngjarje? Po bërë e 2 vjetë e gjysëm. 2 vjetë e gjysëm. O përballe për këtë episod, se kjo episod është shumë... Shumë i të mërshëm. Me të po uzura me. Me babin. E pranoj? Po, jo, do shkri, po këte jo më masil shpithës. Si joja e beri, do hynë të brenda i dhe që mos të asil të shpia, ku të dihun. Ligishtë në shumë mafe. Pra, nga cmimin që ka bërë ndaj me rushes, a i ju e sifikoj me faktin që unë hyra për ta përzon. Po, po, joja. Oke. Kalojmë pak edhe të ke Marta e 12 prillit. Do ndalojmë pak aty. I pari që ka shkuar dhe ka gjetur trupin e Merushës, keni qënë ju? Po. Ishte afruar dikush tjetër pranë trupit? Jo. Jo. Nëna thot kam qënë në shpi. Po. Ndërko në intervist, nëna nuk thot u shumë. Si thot? Nëna thot nuk kam qënë në shpi. Jo, në shpi ka qënë. Ka qënë diku largë, mëna pa shpis, po, për shpi. Në shpi. Shpi, shpi. Që ashtu si që ka dëgjuar edhe nusë e gjëgjajt, mund të ke dëgjuar edhe nëna. Po, ndoshtë. Dhe asni nuk arriti, do më thënë, të mbronë të nënën. Tani, akuzat e forta në lidhje me inspektorin e zonës, apo me policët e zonës, ti, gjëgjaj dhe motra i keni bërë në kuadrin e dyshimeve që ju keni. Babaj kishte shitur baktit. Po. Kishte fituar shumë atë mdha para ashtoni ju. Dhe shkonte lartë e poshë në polici. Dhe ju me ndoni se mund të këtë paguar para. Para për qëfar? Po, ta fusin brenda, se unë e gjojëm që flisin telefon, shpesherë, hajde e minje fusin brenda. A, ti denoncoja, hajde paraqitu një futen i brenda? I thoshtë a i. I thoshtë a i për ty, të futesh e ti brenda. Hajde e minje brenda, disa herë në telefon. Dhe disa herë kam britur policia? Vinde, këshu vinde policia, jeshtë i thosh ati t'jo ure qa ke rriurë, që ke djallë, ke këshu ke brasus. Kaj, ja thosh edhe në sytë policis, dhe më thënë i thosh të i që unë do t'a vrasë këtë, ja. Edhe në sytë policis? Po, po, ja thosh. I thosh që unë do t'a vrasë. Në qofë se nuk kemi një policit korruptuar, po ti thua që në telefonin celular do zbuloni shumë gjëra, ne kemi një polici që na ka neglizhuar. Po, tani me ke ka folur a i po u zbuluan telefonatat. Thashtë edhe njerë, ka dhënë dhe një intervjiz gjëgjajut. Po. Nuk e di kush nga gjëgjallarët. Po, është. Të cilët pohojnë që babaj juaj jepte shumë të mdha parash. Edhe motra juaj në lidhje telefonike me studion time dhe me mua, personalisht këtë deklarat dha. I keni të faktuara këtë gjëra? Të faktuara, jo. Vezim që të gjojim shumë anë telefonit, që fliste. A i fliste në biseta telefonike duke qëfar, Fatjon? Po, duke thënë që hajtë hap gojnë sa lekdo të fusin brenda. Si policis dhe avokates. Me gjitha të, kur folëm telefonikisht bashkë në emisionin tjetër, më thej që unë kam prova dhe fakta. Prova dhe fakta në anë telefonit. Që si zbulojmë do... Pra, në qofë se unë e hap telefonin celular cilin ti e ke sekuestruar, babaj tënë, qëfar do gjeja të brënda? Shumë gjëra. Shumë gjëra që i ka folëm me policin, me avokaten, me shumë gjëra. Avokatja është për të bërë një punë. Pse me ndonë se ti edhe avokatja është e përfshirë? I thoshtë a i, ajo është për të bërë një punë, me atës po e bëjmë faj, po i thoshtë a i. I thoshtë e kje që të shanë, të kërcenon, vinde i thoshtë ati... E ke sharë, ke kërcenuar babajnë tëndë? Jo, jo, i thoshtë e avokatës, shanë ty, i thoshtë e avokatës. A, ti ke sharë avokatën? Gjoja unë, shajam atë e kërcenoj, jam fute brenda. Dhe në gjyqë këtë ke invajtur ati, e do më thonë, e thoshtë edhe në sytë atyre. Sa i thaj gjyqtari që të nëzora për jashtë, atë dil jashtë. Fiste shumë ashpër. Ma dje dhe atje në gjyqë kërcenon dhe të plakën, thoj si the mund, thëshe. Se e mori si dishmëtare plakë. Po, sa me faj e bënë edhe në nëntëndë, se ti thua, vërtetë babaj bëri këtë që bëri, por unë bashkëfajtore me babaj më bëj dhe në nëntima. Pse? Nena, nena ato që i mundi këtë bëri ka bënë Afrike ati. Jo se e bëj me faj, po, adhe ato që ka thënë, ati e në gjyqë ajo më mbrojti, mua i tha, nuk ka faj që ju. Ke prasush në gjyqë i tha që se le që ju tha të marri në ujst, marri drita në shpi, tha. Ke prasush, se s'mlinte atje, të mirja mujë dhe drita. Edhe, pa i pase ishte në rogu si e ti pse theja shu, pse mbana i do të vrasë ty, do të bëjë ty,
E kërcënonte edhe atë vazhdimisht, gjithmonë. Mirë, në fakt, ne kemi dhe më vazhdimisht atë intervist kur mediat dhe sidomos të gjithë kolegët, puna e cilve është për të nderuar, në momentin e parë që ka ndodhur krimi, të gjitha televizionet informative, si që është edhe televizioni News 24 që japin lajmet në kohë reale, kanë ardhur në shpinë tënde për të mësuar në lidhje me detajet e para të kësaj ngjarje dhe menjëherë kanë parë në nënën tënde Deksalante gjakun e Merushës dhe ka dhënë një intervist. Unë atë intervist do t'a jap vetëm pas pak, por fillimisht çfarë ka pretenduar motra e Merushës në emisionin e fundit, kam përgatitur një insert, në qofë se do t'i kthesh përgjigje këti insertit, me njerë pasi ta transmitojmë, je i gatshëm për t'u përballur edhe me to. E ndjekim insertin. Fëmijët i kemi shumë mirë, shëndetin në tyre e gjithëm shumë mirë. Si e mësuan ato lajmin e vdekjes së nënës? Ata akoma nuk e kuptojnë se ka qenë gjithmonë e larguar. Si është vinte her pas here, po është kona sa ta u rritë këtu dhe më shumë njohin gjyshen edhe gjyshrit da i këta që janë dhe pjesët e familje. Pra janë prindritua që janë detyruar të rrisin tre një prit e tyre, pasi Merusha ka qenë gjithmonë e larguar. Po gjëndja e prindrëve, si është sot? Fëmijët janë shumë mirë. Po prindrit e tu? Ka të të se, s'kam fjallë. S'kam fjallë për ta. Kjo është gjëndja. Një pjesë e intervistës. Se kam zhvilluar një intervistë shumë të gjatë. Faktikisht, ato gjatë gjithë intervistës, familjarët e Merushës të kanë bërë me fajtë dy fatjon. Ndjesh me fajti? Po tani, mund të kelli i fartë në drejtë edhe. Në kuptimi që e kishtë e hyë. Mund të ke një fartë në drejte, që e kishtë e hyë. Qarë të bëja? Unë 4-5 ditë ku erë, dhe këtu 4-5 ditë e para nuk i kam asë jemi në Sleviza, pashë gjeni, që si do reagon të ej, nuk reagoj. Tha, ndau ke lomë në tende dhe kaj. Dhe i thash me Rusë, tani do vazhdojnë të punojmë, thashmë. Se jemi me mirë këtu, i thashmë, pa qera, pa tu, dhe pa tu, jemi rahat në shpinë tonë. Dhe vazhdojnë të punova, pësëm. Pse s'more pjesë në barimin e Merushës? Unë është një pyetje që ta bëra dhe në emisionin në kaluar. I thamë atyre nuk pranuan. Nuk pranuan. E vajti tha një afër i, mi tha gjikë shukëshu, dhe të vifta siel fationi nesër. Jo, më tha. Ti heje në shpenzimit, tera, të ushtë, që ja. Ti jo. Fation, ke diçka ti thuash familjarëve të Merushës? Fëmijëve të saj? Çfarë do i thuash nga kjo studio? Unë më bera pjesë e shpisa atje. Vije maj, më do një shumë, hajan, pijan, dreka darkë. Vije me Merushën. Da një kur erdhen të këto, një muaj të fundit, po të se vajtën 3-4 herë. Dhe me thënë, gjatë muaj të fundit i ke shkuar 3-4 herë. Po, se kemi distanta, dhe të donin, dhe të donin. Shumë. Vije me respektojnë më mirë nga prindrit e mi. Më mirë. Më mirë nga prindrit e tu. Më mirë. A kishte një marrëdhënie të mirë me Rusha me djemt? Kishte shumë, i lajët, kishte shumë, i donë të shumë. Ose ajo vë pas kamët pak, di përgjigje mund, ose shumë. Në rast e festive, ku kishtë ditë lindje gjera, ndimoja, më një mirim në i torë gjera, këshu ja, ja qojnë. Më thej që me Rusha ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë dhe me djalin tëndë? Shumë. Shumë të mirë? Shumë. I donë të shumë. Nuk e ndante, do i mirë të në gjefë mive të saj, do i mirë të edhe ti. Kur vinë të himi, në zirë malin e atë mive, të shë e pullë se bende. Atër, unë do lanqoj një apsirë të shkurtër publicitare, por Fation ka reaguar edhe Esmeralda, motra e Merushës, ajo ka qënë dhe në emisionin e fundit, lanqojmë publicitetin, rikthehemi me Esmeraldën dhe në fund fare do dëgjojmë edhe mendimin e opinionistëve tona, të avokates edhe të Elenës. Vetëm pas pak, gjitha këto. Në basë apsirës publicitare, jemi drejt për drejt në studio në emisionit me zemër të hapur, ka ndërhyrë në lidhje telefonike pikërisht Esmeralda, motra e Merushës për balë Fationit ditën e sot me Esmeralda të përshëndes. Në rrath të parë, do doja të dija si është gjëndja e fëmive sot. Shumë mirë, të mirë tja shumë. Prindrit e tu e dashur?
Faleminderit. Me bicikletë që ka Mirja. Okej, kam fati unë në këtë studio që na ka shokuar me rrëfimin e tij në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Ke diçka për t'i thënë Fationit, sepse ai ndihet i penduar ka shi jush, për sjelljen e mirë dhe të jashtëzakonshme që ju keni pasur ndaj Fationit. Ju, si familjari, keni dashur më shumë se sa prindrit e ti. Ke diçka për t'i thënë Fationit sot? Fationit, tun që do t'i them, a Fationit nuk doli, nuk doli zot për atë person që i ra në spjesë. Nuk mund të fajsoj që javin e si, së ndirin që va i roze. Unë fajsoj Fationit, son Fationit i kam bërë shumë si rrje, Fation. Unë Fationit në respektoj që ishtë pjesë të Merushës. Fationi asë njëherë nuk e vuri këtë, ta e kishtë e parashikimin e syve ti, ta respektojnë dhe të mendim. Asë njëherë. Unë do t'i doja të ishim të dy bashka, ta si si gjallë edhe për në banesun. Si doja të dy një lojë. Qa t'i se më Fationi, qa do më bëjmë më Fationi tani? Se më hoqin modrën. Zhevair Hoxha i bënte si herë pasere, largohi se do të vrasë si të dy pasaj vete. Këta e nuk e mirë respektoni mendimin e Zhevair. Asë një, ta përfundon në të pikë. Esmeralda, sot është zbuluar edhe një detaj skandaloz në lidhje me Zhevair Hoxhën. Veti Biri ka deklaruar në këtë studio që jati e ka ngacmuar kohë më parë motrën tuaj. Ju keni qenë në dini? Pa tjetër, Zhevair i dha shumë shenja të forta, po këtë më të forta nuk e prisim. Fationi duhet të parandalon të, jo të parandalon të baban, se baban të parandalon asnje, po të parandalon të të largon. Esmeralda, ju e keni ditur që Zhevair i ka hyrë për para 2 vite e gjysëm në dhomë, kur ajo ka qenë vetme? Po, mi kanë bërë të dy mama vete, ti ditë gjitha, për ka do themë, ajo i ku në halin e staj, po përse të mikëte në atë mënyrë, nuk e donë të asitë në shpi. Një emision për para nuk ma the këtë detaj. Këta janë turshë i zëshë më gojnë, që... Janë shumë gjëra për të thëmë të të dhëtuar. Unë uroj që zdoj gjithë të marim asa shteti dhe jo neve. Esmeralda, edhe një detaj tjetër, por që mbetet në kuadrin e dyshimeve, është që policia ok a neglizhuar, e ka ditur situatën dhe nuk ka marrë masa, ose policia, thot Fationi, motra e Fationit, por edhe gjagjaj i ti, pohojnë që kanë dyshime të forta që Zhevair Hoxha ka dhënë parat tek inspektorët e zonës. Po, të i kemi mësuar të gjitha. Zhevair Hoxha më shumë i qëndë në për policia ta se sa më shti. A ka paguar Zhevair Hoxha lek policëve të cilët duhet... Po. Keni fakte, keni prova? Fakte ti kam pjesëtarët e familjeve, unë këtë i kam të dëgjuar, nuk është e pash me syrin tim të them po edhe pik. E kupton, një gjë që se shikon, i me motër të është e gjithmonë që e oferon të lek, edhe policët të kote fundit i thanë që së mirim i me me ty që pas ke qenë shikora, hadhe në tëndi kishën të në policët, që të dhe me djalin. Djali e do dhe kaq. Pse i paguan të këto lek Zhevairit? Qëfar thosht e Merushja? Nuk e di, sa të si sa them, nuk e di, sa them në shkreta për ta. Oke. Mirë. Esmeralda, të lutem prit pak në lidhje telefonike, Fation ke diçka për t'i thonë Esmeraldës. Më the në emisionin e kaluar që unë nuk dua të shkoj në mënyrë hajduçe ke varri Merushës. Dua të shkoj ti vë me miratimin e familjes një tufë me lule. Po më pranuan. Po të pranuan. Esmeralda. Po. Nuk dua të shkoj vjedhur azi tek varri Merushës, dua mirë kuptimin e familjarve të shkoj dhe ti vë një tufë lule, thot. Fationi Merushën e kam parun të morgu se si e zhbërë. Dhe në atë momentin që Merushën e zhbërë në atë gjëndje, qa me ndonë mund të të dhe një person. Unë edhe Vezrit nuk i lëtë i minë kësaj vale. Pare. Nuk i lëtë kësaj vale. Qa të të sejmë. Fationi në oqë gjithë qka në duar. Gjithë qka. A mund të lejojnë Fationin edhe në emrin tonë të vë një tufë me lule të këbari Merushës? Fationi dhe atë ditë po të gjisharbu, nuk do të avrisë të njeri. Fationi ka të vetë probleme dhe rikëtu. Fationi, ne,
e kishim atë synimin jo e jo e jo, sepse si që nga thoshim, për tjatin e tyre dhe ne mbarim gjithmon refuzim që edhe më shatarë, dhe mund të bëj njëri u që nuk bëm për momentin, i thoshim gjithmon shmangu. Esmeralda, telefonit celulari 61 vjeçari Xhevair Hoxha që i mori jetën pa drejtësish motrës sënde është sekuestruar nga ana e Fationit. A jeni ju të gatshëm që së bashku me Fationin, së bashku me këtë telefon celular të shkoni në polici, sepse policia nuk ka mbritur tek ju deri në këto momente që flasim. Dhe është e pa pranueshme. Të zbulohet nga ai aparat celular gjithçka që dihet me neglizhencën apo me korrupsionin për të mos e ndaluar këtë ngjarje. Unë për motrëtime jam gjithçka që ti drejtojmë shtetit. Sepse nuk ishte faja e për një person që donte las tre fëmijë dhe tre fëmijë janë banim ne. Tre fëmijë. Të arrijun të marrë vesh në lajme unë që Merusha ka qenë mbyllur në qelë. Unë jam e martuar, jam e fëmijë, si do rri unë e zonjë shtisë mbyllur në qelë. Nuk e di, unë se di këtë histori, nuk di sa thurje ti zonjër, nuk e di se si ta qëndi se nuk me ditur që mamë ndonjë persone dhe s'kem probleme, lëre baban të qetore, lëre baban të qetore. E sa, mirë bërë që ma dhe, mirë u pafshë, me do baban hes të akoje, nuk e do një personë ose që në shpe, ose që në shpe. Okej. Të shpresojmë të zbardhet e gjithë kjo ngjarje, sepse Fation Hoxha thotë që me zbërthimin e aparatit celular të babait tim, do shokohemi të gjithë, unë kam dyshime të forta që edhe nëna ime është bashkëpunëtore, dënon veprimin e saj, gjithçka që ajo ka bërë në lidhje me motrën tuaj, unë të falenderoj se nuk është e lehtë përballja jote me Fationin, shpresoj të keni pak mirë kuptim, Fationin të shkojë edhe në emrin tonë. Fationin e kam parë në moment që kam parë motrën të shtrirë dhe i kam thënë, drejt për drejt, balë për balë, me që po flasë telefon, po me Fation i kam qënë balë për balë, i kam qënë Fation që am bërë, dhe unë kam se të drejtojnë Fation, Fation i ti drejtojnë shteti, dhe të marim aftër shteti, jo unë, unë të mund të bëj vrasje, e kupton? Esmeralda, e ke në dorë që të bashkëpunosh me Fationin të zbardhet gjithë shka, kush është përgjegjës për vdekjen e motrës tënde, përveç Xhevair Hoxhës, kush e la Xhevair Hoxhën të ekzekutonte motrën tënde dhe të lutem? Të lutem. Atëherë, do t'a lejojmë Fationin që edhe në emrin tonë të dërgojmë një tuflule në varrin e Merushës? Okej, do të lutë të gjithë kohën tuaj, merre një kohën tuaj të mirë kuptoj. Faleminderit edhe njëherë Esmeralda, mi përqafoj fëmijët, fala prindërve, bëhuni të fortë dhe bashkëpunoni me Fationin. Faleminderit. Faleminderit për besimin që na keni dhënë. Faleminderit. Atëherë, dua të kaloj pak tek Fation. Je mirë? Po. Do dalësh nga studio? Jo. Jo? Je gati, dëgjosh edhe dy zonjat? Po. Elena, e fillojmë fillimisht me ty dhe pastaj me avokaten. Çfarë duhet bërë avokate në lidhje me zbardhjen e gjithë sa ngjarje që sa më shumë rëmon, aq më shumë edhe të trondit. Elena. Është shumë shumë edhe njerëzit e dikën dhe të tonë se sa e vështirë është që ne jemi këtu edhe se sa punë është për qenë këtu. Dhe dhe që thonë të shkojë fjara jo në ndimi jo, kundrejt të rrjedhës të gjithve. Se nuk mund të jemi të gjithve, por nuk mund të jemi asë kundra. Elena, të kërkojnë ndjesë, sepse nuk dëgjohesh, më njoftojnë nga regjia. Kemi një problemë me mikrofonin. Si rallë e erë, thash edhe një herë. Atër, kam drejt për drejt i shgruan e Fationit në lidhje telefonike. Po, shpresojmë nga ana tjetër. Gjithë bisedën që kemi kryer para ditën e sotme, ta zhvillojmë me një zonjë shumë të nderuar. Për hirë të së vërtetës, një vajzë, një nën, një grua shumë intelektuale, e cila me një respekt të jashtëzakonshëm për babain e fëmijës së saj, pavarësisht gjithë shkaje që ka ndodhur, e ka përballuar me shumë dinjitet bisedën me na. Unë do doja të njihnim të gjithë këtë grua, sepse vetë personalisht, së bashku edhe me kolegen time, e kemi njohur. Dhe nga kalën bresat e jarë zakonçme. Me sa duket, zonja nuk e hapë këtë...
telefonatë. I lutem edhe një herë kolegës time Anila Ahmataj t'i dërgoj një mesazh dhe zërin e zonjës ta kemi në transmetim të drejtë për drejtë. Kalojmë tek komenti i avokates tek Joana Selmanaj, derisa mikrofoni i opinionistës të rregullohet. Atëherë Joana, pikat kryesore ku duhet fokusohemi është e gatshme familja e Merushës të bashkëpunojë me Fationin, të sekuestrohet telefoni celular që ai e mban peng në fakt që prej ditës që ka ndodhur ngjarja, do zbulohen shumë detaje thot nga ky aparat telefonik i babait që e mbante edhe nëna. Prandaj ku duhet fokusohemi? Kush janë hapat që duhet të ndjekim? Po, realisht ajo që un konstatova është që ngjarje të tilla, tragjedi të tilla janë produkti një do thosha një mentaliteti shumë arkaik, një papërgjegjshmëri totale të institucioneve, gjithashtu një indiferentizmi të shoqërisë, siç u përmendëm më lart, e gjithë fshatit që kanë dëgjuar të bërtitura atë kërkesë përndim të ndjerës, po edhe kanë ditur. Dhe kanë ditur gjithë situatën sepse nuk ka qenë momentit aty. Ka qenë diçka e paralajmëruar dhe paramenduar. Fationi thotë në sy të policëve thotë që un do ta vras. Un nuk e di se si një polic në krye detyrës mund të lejoj dikë që thotë dhe kërcënon që un do ta vras dhe nuk ka marr masa. Xhevairi duhet ishte mbrapa ekurave dhe duhet ishte po duhet ishte dhe gjykata dhe Merushja do ishte gjallë. Do ishte gjallë. Nuk ishte ekzistonin të gjitha mundësitë të kërcënosh në pranit të uniformave blu. Kjo ngjarje absolutisht. Megjithatë ajo që do thosha përveç përgjegjësisë që duhet vendosim institucioneve, duhet ta ulim edhe në një nivel personal që do thotë duhet shikojmë të gjithë pjesën tonë të fajit. Fationi tha që dhe nëna është fajtore dhe nëna është bashkëpunëtore, fshati po ashtu. Megjithatë unë edhe mamane e Fationit e shikoj viktim të abuzimeve të agresorit të vazhdueshme dhe ajo nga frika mund të ketë thënë po. Kërkojmë ta ndjekim. Po detaji në lidhje me nënën ishte i jarëzakonshëm i tronditës. Megjithatë skena ishte një skenë horror që unë skenë horror, ka parë teksa ka dhënë shpirti shoqë nuk ka ndërhyr. Po, ndoshta ajo thash është një viktimë abuzimit sistematik. Ajo që unë doja të ndalesha konkretisht tek elementet e veprës penale që pretendon Fationi në rastin konkret, akuzon dhe ka dyshime të forta për neglizhencën e organeve të policisë. Në qoftë se do kemi korrupsionin që do zbulohet një skandal, po, një mega skandal, paktën kemi neglizhencën e uniformave. Neglizhencën e përkthyer në terma ligjore, themi shpërdorim detyre sepse nuk kanë marrë masa që duhet i merrnin punonjësit e policisë, pra shkoj se arthur disa herë pranë kësaj familje, ata e kanë ditur shumë mirë situatën, e tensionuar dhe nuk kanë bërë asgjë. Kanë bërë vetëm pjesën që kanë kaluar për urdhër të menjëhershëm të mbrojtjes në gjykat, është miratuar për Fationin sepse ka pasur prova dhe jo për të ndjerin për baban e tij, i cili normalisht nuk ka pasur. Ai ka pretenduar për dhunë psikologjike në fakt, por gjykata e ka rrëzuar poshtë. Normalisht me të drejtë në gjykimin tim e rrëzon gjykata është e vështirë të prodhohet dhuna psikologjike, ndërkohë që këtu ka pasur situata sistematike. Megjithatë, edhe ngacmimi seksual i dy vite e gjysmë më parë, heshtja dhe asnjë mas nuk është marrë nëna që ato të birit. Kalzim nga ana e familjarëve. Merusha që ja thot familjarve, askush nuk ka marrë masa për Xhevair Hoxhën. Bashkëshortja, do ishtë bërë, jemi në kushtet i mos kalzimit të krimit pra, në të rast. Pra, mund të dhunohesh, mund të përdhunohesh, dhe mos të meren masa dhe më në fund, ky dhunuesi dhe përdhunuesi jot, është i lirë dhe të merë dhe jetën. Po, ky është rasti i Merusha Azizit. Po, mirë, të falenderoj avokate për të kaluar Elena. Elena, për te asaj që ne e dhamë, mendimit tënë, nga ju çfarë dëgjove nga Fationi sot? Në radhë parë e përgëzoj Fationin, për një arsye të vetme, vise portalet edhe ndonjëherë shfrytëzojnë dhimbjen, ngjarjet mortore për të bërë edhe para, për të patur shikueshmëri. Dhe është nganjëherë e mirë që persona të tillë si Fationi dhe persona të cilët mund t'i thonë të vërteta siç duhet, duhet të jenë prezente, duhet të jenë para mikrofonit, pavarësisht gjithë dhimbjes së madhe që kanë. Zotria ka qenë një njerëz pabesisht imoral. Që si mund të shkosh në dhomën e nuses është e pafalshme. Më thoni moraliteti në asnjë lloj përmase të emancipimit dhe të prapambetjes, të zhvillimit dhe jo, është e pafalshme, është e patolerueshme. Më thonë, kjo gjë nuk e di, dhe më thonë, se si mund të bëjë një individ, dhe i pabes ka qenë dhe të vrasja, sepse gjithmonë një burr i cili përgatitet për të bërë një krim, edhe një grua që përgatitet për të bërë një krim, më thonë, i merë gjithë masat e nevojshme, mjetet e nevojshme për ta mbytur dikë. Pra kjo njëri është i pabes, dhe zonja e cila mund ta ketë parë ngjarjen duke qenë se nuk ka qenë mirë pritur Merusha në këtë familje, ndoshta dhe thjesht ka thënë le të vdesë dhe tiket dhe të shpëtojmë gjithë një herë mirë. E keqja nga njëherë kur të mbinë shtëpi e vis rritet, bëhet aq e madhe sa shumë e vështirë. Ne këtu që jemi ulur këtu,
her pas herë, pavarësisht se pëlqejemi ose jo në rrjetet sociale, ne njerëzit duhet na kuptojnë që ne mundohemi të jemi, në vendin e Fationit, jemi në vendin e mentalitetit, e mendësisë, të zonës. Nuk mund të jemi thjesht teorik, duhet të jemi edhe praktik, duhet të jemi edhe njerëz. Do të thonë ato çfarë ne themi, mund të vendosim në vendin e Fationit sepse në emër të një dashurie, a bëri Fationi gabime, bëri pafund, nuk e mbrojti dashurinë, nuk e mbrojti njeriu, nuk sakrifikoi. Patjetër, nuk sakrifikoi më shumë. Dashuria e vis nuk është flirt. Nuk është marrëdhënie intime. Nuk është se un po të marr dhe për të çoj të shtëpia ime. Ku po të çoj? Ku po shkojmë bashk? Domethënë sa të sigurt jemi. Dashuria është siguri, është garanci. Dashuria është familje, vis. Nuk është dashuria sepse të pëlqej un ty apo ti mu. Nuk është dashuria për mbushje një boshlloku sepse nuk e dua gruan apo ti nuk e do burrin. Thonë, ky emision e vis. Ky është emision human. Është hera e parë që un jam tronditur emocionalisht, them drejtën. Sepse të shikosh një njeri që ka humbur, një njeri që ka dashur, një njeri që ka gjetur dashurinë. Sepse në fund fundin ne gjithmonë rendim pas njerëzve të cilët na kuptojnë, njerëz që i duam, njerëz me të cilët duam të jetojmë të qetë, të lumtur, se në fund një vit, domethënë një jetë është për gjithë secilin nga ne. Brenda një viti mund ndodhin shumë gjëra ashtu siç ndodhin edhe brenda pak muajve në rastin e Fationit. Fationi është këtu për të dhënë një mesazh që njerëzit duhet të jenë të kujdesshëm. Le ta marrim Fationin si shembull dhe themi që të gjithë njerëzit të cilët vrasin emër të dashurisë, investohen me gjithçka, sakrifikojnë, sepse edhe Merusha ka sakrifikuar fëmijët për dashurinë, për një shpëtim. Sepse njeriu gjithmonë është kërkim të asaj që se ka i vis. Nëse ti nuk e ke dashurinë të partneri, ngrocin do ta kërkosh te dikush tjetër. Njerëzit nuk tradhtojnë vetëm për luks, për të dukur, për thonë që un kam disa femra apo se un jam e pëlqyeshme në rastin e një zonje. Njerëzit gjithmonë janë në kërkim të asaj të cilën nuk e kanë në shpinën e tyre, në shpirtin, në zemrën, në familjen e tyre. Aty mendësia është shumë e vështirë, sepse kur je në një fshat, në një zonë, ne e dim se ke gatu fasula apo ke gatu gjell sot, dhe e dim shumë mirë, e dim pothuajse çdo gjë. Dhe trysnia brenda fshatit, brenda të njohurve, është më e madhe se sa në një metropol. Dhe her pas here komentuesit, njerëzit që na shkruajnë, na marrin Instagram, na marrin Facebook, ne nuk mund të flasim sipas orekseve tyre. Dhe kjo karrikë është e lirë, sot është Elena, nesër mund të vijë secili nga ta. Por media gjithmonë nuk duhet të abuzojë me disa raste, të kapet në gjëra të cilat ta shesi lajmin për atë që nuk është. Ta shesi individi dhe ta bëj kurban, se jemi dhe në Ramazan, për interesa të ngushtë, për interesa specifik të portaleve. Prandaj është hera e parë që publikisht e përgëzoj Fationin, përgëzoj dhe ty, për gjithë këtë investim. Për gjithë këtë investim ndër vite për t'ju hapur mendjen e vis njerëzve, mendjen. Hapja mendjes është gjëja më e rëndësishme, më e nevojshme, sepse ne duhet të komunikojmë, ne duhet të jemi mbikëqyrës, ne duhet të jemi vëzhgues. Si rasti Fationit, nëse do ishte më shumë i gatshëm, më shumë vëzhgues, domethënë ndoshta Merusha sot do ta kishim pranë fëmijëve të saj dhe pranë Fationit. Pra kjo është një lloj ftese publike, duke qenë se edhe televizioni është fat që shifet gjithandej për të bashkëpunuar me fëmijët, për të bashkëpunuar me partnerin, për të bashkëpunuar me institucionet dhe mbi të gjitha e vjes për të denoncuar njerëzit e papërgjegjshëm, të cilët janë në institucione, të cilët fshehin krimin, të cilët nuk e bëjnë punën e tyre siç duhet dhe ne shtojmë numrin e viktimave dhe kryesisht gra. Faleminderit Elena. Do doja të bëja një pyetje të fundit Fation. Pse nuk e denoncove ngacmimin që babai i bëri Merushës 2 vite gjysmë më parë? Nuk e denoncova se kur ngritam mjes. Po te Merusha nuk thashu hajta se ti kem thasë është turp na njerëzit, do na hapet kështu tha shketa. Ai ishte momenti që ju hikët pastaj nga shtëpia e babait dhe jetuat në Firdën Blor. Po, për hir të tenta mos të hapin kështu debate. Thjesht nuk bë denoncim, edhe pse situata ishte shumë e rëndë, një ngacmim seksual që babai kishte bërë të ndjerës me Rushe dhe ikët. Pa e denoncuar babain, por babai më në fund përfitoi nga gjitha këto situata, nëse do ishte dënuar atëherë dhe kohë më pas mbas kërcënimeve që ka bërë në sy të uniformave blu që ju e deklaroni dhe keni qenë vetë dëshmitar i atyre kërcënimeve, Xhevair Hoxha do ishte mbrapa ekurave dhe Merusha do jetonte dashurinë e saj me Fationin. Në fund të këtij emisioni do ndjekim atë insertin më të diskutuar të këtyre ditëve të fundit, intervista që nëna e Fationit ka dhënë pikërisht më njëherë pak orë mbas ngjarjes. E ndjekim. Nu, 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 nu
Kur na do njerës është ndëgjim këti poshte, i në toko, dhe. Po ju se e vrra. E ju të regoj për vrasje? Jo, nuk të regoj një bërgjë. Fation. Merusha edhe para se të vdiste, më tregove që ka bërë një rezistencë. Edhe në dhomë, edhe në tualet. Që jeta të mos i merrej, është përleshur me babain më tepër. Do bëhemi të fortë tani në fund, do ma japësh një mesazh. Për gjithë ata që të kanë ndjekur në këtë rrëfim të sinqertë dhe për cilin unë duhet falenderoj. Çfarë do themi? Sa i gatshëm je ti të shkosh deri në fund kësaj çështje? Unë jam shumë i gatshëm. Po këtu e di që këtu dhe mund të më hedhin fajin mua, dhe mund të më shaj, mund të më ofendojnë në shumë gjera këtu. Nuk është faj, që unë e doja në pa fund dhe më do në shumë. Personat që e mbështetën autorin, që për fatin tënd të keq është baba i jotë, do t'i dënosh? Qofshin këto edhe uniforma blu? Që se më dali me fakte, do t'i ndënoj, zbet fjalë. Që se më dali me telefonata, me tabulate telefonake, që se hapen me ze, normal. Oke, je gati. Po, po. Faleminderit Fation për këtë rrëfim të sinqert, për te emocioneve që na ke dhënë drejt për drejt në këtë studio. Shpresoj që këtë premtim ta mbash dhe ndahemi këtu me teleshikuesin duke falenderuar Fationin, por edhe të ftuarat e mia, avokaten edhe opinionisten. Ndahemi këtu të nderuar miq duke ju thënë faleminderit edhe juve për gjithë mbështetjen që na keni dhënë këto ditë në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Keni dhënë mendimin tuaj në lidhje me këtë temë shumë delikate. Në fakt, një nga skenat më të vështira që kemi përjetuar vitet e fundit, ndërkohë ju jepni këto mendime dhe opinionet tuaja pa ofenduar askënd. Në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na qeni emisioni me zemërta, por aty denonconi dhe rastet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studie dhe për të marrë mendimin e specialistëve tan. Ndërkohë, emisionin e plot të Fationit e gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Faleminderit edhe një herë për klikimet e shumta, për mbështetjet e shumta, për komentet që kemi edhe në YouTube. Bashndajemi këtu për të ritakuar në ditët në vim. Deri atëherë, më takofshëm.